Në Instagram, ku pat kesh informuar si që cilsoja jo apo ma shtruar, si pas medjeve italiane, Dixi si duke përfituar 1.2 milion euro për mes nismës e kryshlindjeve Pandoro Pink, pas vezve të pashkve, Kjara Ferragni është rikëthyër me një mesaj, pas disa javë heshtje në medjet sociale, për skandalin asa që duhet të kishte qenë një qështje ba mirësie, tani në duarte prokurorisë, Blogeria italiane më poplore në bot Ju është shërikthyër postimeve për të falenderuar ata që i shëndruan prana atë që ishte me siguri momenti më i vështiri i karierës e saj, nuk i është referuar në veçanti qështjes që, që pushtoi gazeta, televizionin dhe rjetin për ditë të tëra, nga momenti që antitrast e sankcionoi për nismën e kryshlindjeve pandoro pink, u limitua duke falenderuar ata që e kam përshtetur, duke preferuar të mos thelohet më mbi qështjen. Diçka e ndjej që ta them me këto fjalë, Ferrani është rikthyer në profilin e saj në Instagram. Doja të falenderoj atë gjithatë ata njerëz që si në këtë ditë më kanë qëndruar pranë dhe kanë pasur një fjalë të mirë për të më ngushëlluar. Të shpreha mirënjohjen për gjithatë ata njerëz që më kanë nisur mesazhe, që më kanë pyetur si isha, që më kanë inkurajuar të kthehesha në rrjetet sociale. Faleminderit atyre që kanë ditur të dëgjojnë, atyre që nuk duan të fundosin, por të ndihmojnë atyre që kanë shprehur opinionin e tyre edhe negativ, por me ton të qetë dhe konstruktiv, sepse në jetë ka gjithmonë ko për të diskutuar, reflektuar dhe filluar për sëri. Njërësit që të duan me të vërtet shfaqe në momente nevoje dhe un i kam parë, ledzuar dhe të gjuar, ju falenderoj me të vërtet, është shprehur blogeria. Kjera ishte shfaqur në rjetët sociale në video në e publikuar nga fedes në vitëri, blogeria e qeshur dhe me fustan të kuqë, Kish pranuar të filmohi në një video për të cilën të dy e dinin që do të bëjë virale, por në fakt njerëzit nuk e pritër ma i të shamirësi në këtë dalje dhe komentet ishin të shumëta. Shuma e përfituar nga kjara Ferani me se do të shkonte për fëmi dhe të rinja utik të mbështetur nga shoqata i bambini dhe lefate.